Festa është këtu. Shohim plot në njohje çdo çast që kalojmë së bashku. Përjetojmë çdo ditë ndryshe, plot ngjyra, plot emocione tek. Argëtohemi me babagjyshin. Koncertet e shfaqjeve jashtëzakonshme e madje këtë vit ndihmojnë të ketë fest kudo. Eja vendos dhe ti dhuratën tënde në pem. Dhe për çdo dhuratë ne do të vendosim një të dytë. Për cilën lumturi aty ku ka nevojë. Gëzuar festat. Tag, be happy.